përdorur, më tepër një nocion për të martuar të gjithë ato njerëz të cilët janë në jetën tonë dhe na rrëmbejnë energjinë ose thënë ndryshe konsumatorët tanë të energjisë. Në fillim kur un kam bërë një përshkrim për psikovampirët, ka pas lexues të shumtë dhe kam pas edhe komunikime të shumta sepse disa persona impakti i parë që ka pas termi psikovampir ka qenë më tepër po themi si një term humoristik. Në momentin që është lexuar gjithë shkrimi, e kanë parë që është një term që duhet marrë shumë seriozisht, kur është lexuar shkrimi deri në fund. Tani, psikovampirët do thotë janë gjithë në jetën tonë, edhe për këtë arsye mendoj që është një term më tepër global dhe universal, sepse askush deri në sot ose çdo kush sot në gjithë botën në një moment caktuar ka hasur një person që pas qëndrimit dhe takimit me të ka humbur një energji shumë të madhe. Çfarë ndodh? Do të marrim një rast. Në momentin që takohen dy persona, kanë qëndruar dhe momentin që janë darë, ky person e ndjen veten konsumuar shumë nga energjia. Dhe kjo energji mund të jetë energji emocionale, mund të jetë fizike, mund të jetë mendore dhe psikike. Që do të thotë ndihesh i lodhur? Ndihesh shumë i lodhur. Sepse kanë ndikuar drejt për drejt në gjendjen tënde. Emocionale, gjë që do shpjegoj pak më poshtë. Në momentin që ky person ndahet nga psikovampiri, edhe mendoj që nga fillimi i bisedës deri në fund, që psikovampiri është emërtimi konsumimi i energjisë, që të ndajmë edhe personin thjesht nga psikovampiri. Në momentin që ky person është në shtëpi, ndjen një lodhje tepër të madhe. Ndërkohë që i thot vetes se unë dihem i lodhur. Ky është një lloj etiketimi momental, sepse në të vërtetë është mashtrimi vetvetes. Sepse lodhja në brendsinë në themelin e vet ka një stres të thellë emocional i cilin individi nuk e kishte më parë. Do thot ka lindur nga momenti që ka takuar psikovampirin. Nga kjo bisedë që ka... Pa tjetër. Dhe moment që ka takuar psikovampirin, do thot që është kaktuar një lodhje të për madhe një konsumim. Dhe pasi ka ikur psikovampiri, ka lënë pasojen. Raporti midis një njeriu dhe psikovampiri është në çekulibrimin ose mos balancimin energjisë që ne investojmë ndaj energjisë që marim. Sepse investojmë shumë energji pozitive dhe marim vetëm energji negative.